Shqetësimeve të kahershme të koleksionistëve të mjeteve të vjetra apo siç njihet ndryshe retro, të cilët kanë një kosto të lartë qarkullimi dhe mirëmbajtje po vjen fundi. Me propozim të drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve transportit rrugor do të ngrihet qendra kombëtare e mjeteve historike si dhe regjistrin e parë zyrtar të koleksionit shqiptar retro. Kjo qendër e re si dhe regjistri automjeteve të vjetra do të ndihmojë koleksionistët jo vetëm për ekspozimin e mjeteve retro, por edhe për kujdesin e veçantë që ato kërkojnë. Nga data 1 deri në 3 nëntor, organizohet një event mjaft i veçantë nga drejtoria e përgjithshme, e cila do të zhvillohet në Tiranë dhe do të jetë si fillim te Pallati i Kongreseve dhe do jetë një aktivitet i gjithanshëm, një aktivitet i cili do përmbledhë i gjithë pjesën e automorizimit. Është një pjesë e cila do preki çdo pjesë çdo kohë gjatë këtij shekulli të zhvillimit të automjeteve në Shqipëri, gjithashtu do të mbledhë gjithë mjetet retro, gjithë koleksionistët e cilët do të jenë në 3 ditë fantastike, shoqëruar edhe me koncertet e ndryshme dhe me mjaft surprizat e tjera që kanë organizuar dhe dhjetë një spektakl madhështor. Drejtoria e përgjithshme u ka bërë thirrje të gjithë koleksionistëve dhe të gjithë posedusve të mjeteve të me vlera të retros që të jenë pjesë e këtij aktiviteti dhe jemi të gatshëm që të mirëpresim secilin nga ata për të ndihmuar edhe me pjesën e dokumentacionit që do të duhet të paraqiten atje dhe me çdo gjë tjetër. Patjetër që kanë nga Vlora, deri tani kemi 3 ose 4 koleksionistë interesuar, por ne i mirëpresim edhe të tjerët që mund të duan që të paraqiten. Shumë shpejt qendra kombëtare e mjeteve historike, krijesa më e re që do të pasojë themelimin e regjistrit të parë zyrtar të koleksionit shqiptar retro, pjesë e VKM-s propozuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve Transportit Rrugor, kaluar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për aprovim këtë javë, që i paraprind mbledhjes së qeverisë do të ofrojë programe dhe mbështetje bashkujdesi dhe ekspozimi për thesare si këto. Publiku shqiptar meriton të vizitojë dhe admirojë denjësisht, shpreh drejtori i përgjithshëm i Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve të Transportit Rrugor, Blendi Goxha.